Situata kritike e krijuar ditët e fundit në qytetin e Shkodrës pas shtrimit të menjëhershëm të rasteve të konfirmuara me COVID-19 ka detyruar Bashkinë e Shkodrës të nisë me shpejtësi marrjen e masave të reja për kontrollin e territorit dhe lëvizjen e qytetarëve. Pas mbledhjes së një dite më parë të shtabit të emergjencave civile, kryebashkiake në detyrë Voltana Ademi nxorri një urdhër për një kontroll më të mirë të situatës në tregjet e lira të qytetit dhe distancimin social të qytetarëve. Është ky urdhri i parë i kryebashkiakes Ademi pas ankesave dhe kërkesave të herpasershme, shpesh me ngjyrime politike drejtuar Ministrisë së Shëndetësisë dhe Qeverisë për situatën e Shkodrës. Pjesë e këtij urdhri është edhe mbyllja menjëhershme për një periudhë dyjavore e njërit prej tregjeve më të debatueshëm të këtij qyteti, tregu të lirë të fruta perimeve në lagjen Zrale në qendër të qytetit, i cili ishte kthyer në një burim pa pastërtisë dhe infeksioni. Pas vendimit të një dite më parë të Bashkisë së Shkodrës për mbylljen për një periudhë dyjavore të tregut të lirë në lagjen Zrale, sot ka nisur puna për rikualifikimin e kësaj zone. Mëngjesin e sotëm, ekipet e bashkisë nisën me shpejtësi punën për largimin e mbeturinave dhe vendshitjeve të improvisuara nga tregtarët, ndërkohë që u dezinfektua edhe i gjithë territori përreth këtij tregu. Pas vendimit të bashkisë për mbylljen e tregut të Zdrales, është realizuar heqja e mbeturinave të tregtarëve ambulant, po punohet për kthimin e identitetit të lulishtes pas mejet, pra mjellin e pemëve të reja. Ndërkohë, nërmarja u sjellësit është duke dezinfektu ambientin rreth rrotull, që t'i kthehet dhe t'i jetë në normalitet. Ndërkohë, kryebashkiake Ademi tha se tregtarëve dhe bizneseve u është kërkuar që të marrin masa shtesë për të siguruar shëndetin e qytetarëve, por e ështëoi se ka urdhëruar marrjen e masave të tjera edhe për të gjithë qytetarët për të ulur sa më shumë numrin e personave të prekur në qytet nga COVID-19. Nga ana tjetër, është kërkuar që të ketë masa shtesë nga të gjithë qytetarët. Që do të thotë, përveç autorizimit të detyrueshëm për të marrë nga të gjithë, dhe kjo këtu përfitoj nga rasti që të kemë një thirrje publike për të gjithë, për të respektuar kërkesën dhe marrjen e autorizimit të domosdoshëm, është që të veprohet duke marrë kujdesin për veten edhe për familjen me masat të tjera shtesë. Me sidomos me atë që quhet maska mbrojtëse për të gjithë. Nga ana tjetër, kemi vepruar, do të veprojmë në vijim me disa masa të tjera shtënguese, që lidhen sigurisht me kontrollin e lëvizjeve, nga njëherë të paautorizuara, por nga ana tjetër edhe me kontrollin në vazhdimësi të subjekteve që do duhet të respektojnë ligjin. Gjatë kësaj jave në qytetin Shkodrës u shtuan edhe dy vatra të reja me COVID-19, duke quar në katër numrin e tyre. E prekur tashmë është edhe pika turistike e Shirokës, ku dje u konfirmuan dy raste. Në qytet ka rinisur sot dezinfektimin, ndërkohë që po vërehet pranimi shtuar e forcave të policisë dhe ushtrisë. Ndryshe nga një ditë më parë, në qytet sot ka më pak lëvizje të qytetarëve, të cilët po përpiqen të respektojnë distancimin fizik. Rastet e shtuara me COVID-19 në qytet duket se po nisin të ndërgjegjësojnë banorët për seriozitetin me të cilin duhen vlerësuar masat për mbrojtjen nga infektimi me COVID-19. Për zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllumb Sulo.